ta bindim një tavrën tonë që nuk s'ka që bëhen, nuk të shërojnë, por e dëmtoj njëri ju dhe nuk as një dobi vetëm edhe as dëm, pasi me fjalë nuk pranon as një argument, pasi është i bindur që ozhëllarët e bëjnë mirë një veprim të tillë. Nga një herë debatet për disa tema me njerëzit e lodhin personin. Për këtë arsye, edhe e folura për nuskat, ose për hajmalit, në të rësin e tyre që zbëjnë nuk është korrekte. Pasi hajmalit ose nuskat janë dy kategori. Hajmalit apo nuskat të cilat janë me Kur'an dhe me hadithe, me dua, me lutje. Dhe këtë kategori ka një mori dietar që e lejojnë. Sëpëtash fjallë e Zotit, hadithet, fjallë të pejgamberit a.s. Dhe kanë thonë ka pas prej sahabëve, prej shokëve të pejgamberit a.s. kush ka paskryt pjesë nga Kurani për fëmijët. Shkruan të pjesë nga Kurani dhe ja varë të fëmijëve. Kështu që nuk është e prejër në qofse është krejt Kurani ose hadith. Kategoria e dytë, jenë ato nuska pa e malitë cilat nuk janë Kurani dhe hadith. Zhgaravina, emra gjinsh, emra shajtansh, dhe shumica e nuskave dhe hajmalive janë të tjela. Atër këto nuk lejohet, janë shirk, idhujtari, dhe kush beson në to, më thënë ka bërga bindë të madhë, dhe ato ogjallar, që fatkesisht i thonë vetës ogjallar, bëjnë të tjela gjera, me të vërtet janë lërgë të drejtës dhe të vërtetës. Vinë të kënjë kategorie tret, hajmalisha po nuskas, ato cilat janë me Kur'an dhe me hadith, po kanë edhe të shoqëruara simbolistika. Pra, është më vërtet një sure nga Kurani, por në fund fare i ka futë ca emra gjinsh. Në fund fare i ka futë ca plusa, ca minusa, ca shkronja, ose ca shifra. Në këtë rast, hajmalia është e përzier mes të pastrës dhe të papastrës. Nuk lejohet që të mbartet as të vendoset. Tani, qofse ato nuska që ka shkruajt hoxha janë vetëm Kur'an, atëherë ne besojmë se hoxha ecën matë mendim që i lejojnë, matë mendim brënda islamit, brënda ehlusunetit, që e lejon nuskën me Kur'an. Unë për vete, flasë qëfar kam parun, në më thonë në këtë, e temi, 20 vjeqarë, në këtë 20 vjeqarë unë kam parë se nuskat në përgjithsi, janë nuskat përzira. Të përzira, pra ka të diçka nga Kur'ani, pjesa tjetër është deri në ekstrem. Për shembull, është njëhet në popull me emrin Bazeben ose Bazebe. Bazebeni është nëna e të gjithë të këqijave dhe e gjithë shirku dhe kufrit dhe mohimit, Allahu na ruaj. Çfarë nuk kanë Bazebenat? Allahu na ruaj. Flas për ato që kanë parun, ndoshta mund të ketë verdikt D, çfarë kanë parun? Me gjerprin, aty mrena, me akrepa, me shenja kryshi, me lutje që i drejtohet drejt për drejt gjindit, me emra, Allahu na ruaj. E rëndësishme është që ne me të afërmit tanë nuk duhet të jemi shumë të prerë kur i trajtojmë tema, sepse ndoshta nuk jemi ne shumë të thelluar në diskutimin e çështjeve, e si pasoj kjo do më thënë e bënd situatën pak, nuk flasëm si kompetent, sepse ti mund flasësh me një të afërmin tënë për një temë e cila në islam ka hapsirë, hanë debat. Ja, unë po të themë për shumë, qëpse nuskat janë krejtësisht prej Kur'anit, atëherë ti nuk mund të janë dalosh ati tjetërit, sepse ka mendim. Qëfar të thush për ato shokë pejgamberit alayhis salam që kanë bërë një gjë të tillë? Qëfar të thush? Kanë bërë kufër, kanë bërë shirë. Kështu që nuk është çështja, ama në qofse janë hajmali që s'kanë Kur'an, apo kanë Kur'an pa dhe diçka tjetër, atëherë absolutisht në këtë rast bëhet haram dhe është gjuna i madh që njeriu. Po mirë, do thotë dikush, pyetje. Thotë dikush, dakord, nuska është prej Kur'anit. Komplet Kur'an dhe e pastër, pra ose Kur'an ose hadith. A lejohet njeriu që të besojë se kjo mund të jetë sebeb që të ruhet nga të kësijat që t'i bëjmë mirë e ku t'i gjonë e tjere tjere, pa është fjale Zotë. A e në lutit e pejgamberit a.s. Ne nuk besojmë këtë copa letrës, po besojmë të ka ajo që është shkruar në këtë letrë.
Pra ta kini qartë, nëse janë Kur'an, nuk përbën asë shirkë, asë një dhujtari. Thjesht ka dy mendime mbrënda islamit, të pastër. Një mendim që do të zbën, edhe po qenë prej Kur'anit, argumenti se se ka bërë pejgamberi alayhis salatu wassalam. Kaq, mjafton, u nda. Dhe mendimi tjetër do të jo bën, sepse ka prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që e kanë bërë. E këto shokë pejgamberit alayhis salam, normalisht që kanë pas për mësus. Pejgamberin alayhis salatu wassalam. Dhe çështja e hajmalive dhe nuskave është çështje fiku apo çështje akidie? Çështja akidie, pa çështje besimi. Dhe në çështjet e besimit ka hapësirë që njeriu të ketë opinion apo patjetër duhet të ketë shpallje, patjetër duhet të ketë shpallje. Atëherë, ata që e kanë lejuar kanë thënë sahabët, përderisa kjo është një çështje besimi, do të thotë se e kanë një erën diku nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që kjo gjë lejohet, se s'mund të bëjnë sahabët diçka që është një çështje besimi nga mendimi i tyre personal. Thjesht e bëra këtë analizë sepse ne nganjëherë ngrejmë debate me njerëzit tanë disa çështje të cilat nuk janë fort për të ngritur debat. Siç mund të jetë një debat i madh për shembull, mes nesh dhe farefisit tonë apo gjakut tonë për sa i përket mishit. Apo diçka e tjetër, ndërkohë që po ta analizosh fetarisht ka hapësirë, ka nuk është çështja e prerë kaq rënd me fjalë që s'kan debat apo s'kan debat apo nuk kanë diskutim.